Burgjet hapin sot dyert, ku dhjetra të dënuar pritet që të rifitojnë lirin pas muajve apo viteve të tëra në qeli. Janë gjithsej 900 të dënuar në gjithë burgjet e vendit, të cilët përfitojnë nga amnistia e miratuar në muajin mars në parlament dhe dekretuar më pas nga presidenti i Republikës Bujar Nishani. Ka qenë vetë drejtoria e përgjithshme e burgjeve e cila ka bërë të ditur se nga dita e sotme nisë edhe zbatimi i ligjit për dhënje amnistie. Të parët që përfitojnë nga kjo amnisti janë 88 të burgosur në institucionin e vuajtjes së dënimit në Drenov dhe 5 të dënuar në dhomat e paraburgimit në qytetin e Vlorës. Ndërsa numri total i personave që vuajnë dënimin në burgun e sigurisë së lartë në Drenov dhe që përfitojnë nga kjo amnisti është 200. Sot hapen dyert për të gjithë të dënuarit që u kanë mbetur deri në 2 vite e burg, për personat e dënuar me kusht apo me gjob, për personat cilët gjykata ka caktuar një nga llojet e alternativave të dënimit me burgim, për dënime të dhëna deri në datën 30 nëntor 2013. Për të dënuarat femra mbi 55 vjeç, për të dënuarit meshkuj mbi 60 vjeç, të dënuarit 9-18 vjeç. Në të gjitha këto raste, përjashtohen të dënuarit për krime të rënda. Të gjithë ata për cilët sot hapen dyert e ftohta të qelive, kjo ditë do të mbahet më ngjat, sepse liria është gjëja më e shtrenjtë që ka secili prej nesh.